Si mos ta ngjon një tani. Po tani këtu s'ka shumë shtëpi, s'ka shumë njerëz. Me miell për shembull hashash këto gjona që ecin sot. Ja kemi të zotërin ta marrim të ta pyesim pak baj që këtë. Flasim. Pa baj këtë, tani ta pyesim. Qysh ma e vëlesh, flasim. Si jeni? Si jeni, mo? Oh, Si shkoni? si kalon? Si kaloni? Mirë, Kaloni, hë? a Qa bëhet? Ish, Qa thot jeta? jeta vërtet, që thonë. Mirë? Mirë, ma më thonë. A u lollët? Me qa merreni? Nga pak. Bujqësi. Bujqësi. Ka Por- Shine, rruga, mizerje. E, bravo, këtu po na dole direkt tem, pa të pyetun domethënë. Jemi fut që nga Fushë Studa dhe kemi ardhur deri këtu, po shkojmë në urën e Shupenzës. Kemi 5 orë, 6 orë që vetëm lëvizim në makinë. Katastrofë. Si ka mundësi, si shpjegohet? Po kështu të është e përdesa e dham votën, marrë kjo punë. Qarë. Si A- t'japësh votën kështu është. Po s'ke ku ja e, se në kjo të ja bo këtë një lloj. se Pse ju a kam premtuar që ta bëjnë rrugën për shembull? Këtë keni kërkuar, vetëm rrugën keni kërkuar ju? Ne këtu kërkëm për punë njerë zero. S'ka punë. Punë njerë që të punojnë rini. Po punoni për punoni tokat për shembull. A, do punosh tokat, çfarë do bësh me tokat? Ha. Do bësh mishin, do bësh fasulen, do të ma shet për 5 lekë, se s'ka e tjetër lekë me blish. Ne. Po. Rruga mizerje që vetëm të bësh shërbime makinave, se e mbajnë për një hall, nuk e mbajnë për një shef, për një pa një çfarë. Edhe dritat janë zero këtë. Hajde ko unë tani ta shikosh se nuk punon pompa e vogël, Nuk keni drita. s'ka drita fare. Po. Dritat janë zero. Po uj, Uj va di she. I ka ra temi venit, i ka ra zermi. nuk ka as për vadit as për pi. Për të pi po, për të pi jo, ku është këtu. Po da e vje me shkpotje, vje me orar. Po nuk vjen në për shtëpia? Në për shtëpia, po nuk vje i rregullt. Po nuk vjen në rregull. Her vjen, her s'vjen. Po. Papunësi po. Uj, Papunësi, uj jo, drita jo, rrugë jo. Drita, kërkuni, a në hajde rri në Shqipëri. Njerëz ka këtu, ka njerëz. Ku ka njerëz? Vetëm unë kam marrë tani se Po s'kam pas njëri, Isha më. Greqi. Je i dyti që kam pa. Tre di treti. Isha ka Greqia një 20 ditë që punova nesër, më nëpë një më grua se tek poll, fëmijët janë në punë të vetë se i kom martone, i kom dadu që është pejt vetë ato si të martohen. Shko, është traditë e vjetër ajo. Fëmijët janë në shtëpi të vetë punë vetë, unë jam me toka, me gjana, më nëpë që të me kalu, i thonë lafit. Pa e kalu me më zort. Po kështu dilni për jetë nate? Ha? Dilni për jetë nate kështu me bë qef, party, muzikë. Ku Dali ka? me bo shef, ku të shkëm? Në darkë për shembull, a keni ndonjë vend ku mblidheni që argëtoheni? Po kur mërzitemi, Ku shkon? dalim një herë, pim një kafe në Gjerica, apo Shupenza, kuni. Në Gjorica? Në Gjeric, Shupenz, Maqellar. Ja ma, e kemi një makinë aty për një hall. A kupton? Çfarë problemesh tjera keni këtu në zonë për shembull? Po çfarë probleme është tjera, mo që janë problemet? Këto janë probleme. Rruga mizerje. Do votoni, Dritat, do zero. votoni për mua? Ha? Do votoni për mua? Unë nuk ju sjell, unë ju premtoj që nuk do ju sjell as rruga, as drita, as ujë, as gjë. A, po ti takon. Po- Ti kus si s'premtasi se Po, se ti ta ka ti premtuar. s'kam bërë asgjë gjë. O zotëri, ti jeni mirë me shnet, gëzohem që ju shoh me këtë që keni dëshirë të bëni diçka me energji, e doni vendin Po, tuaj, ktheheni po këtu ke baza, por Me jetu më burr, po rroja jetes me zor, thotë. më shkon. Rroja jetes me zor, thotë burr. Me zor është. Se ishte koha e Enver Hoxhës, po ishin këtë një lloj, punoshit pak të gjithë, 5 lek, 5 lek, rroshin jetoshin. Punosh. Rruga kishte punëtor këtu. Unë kam qenë vetë punëtor këtu në rrugë. Ka pas si më mirë rruga atëherë se sa sot, ë? Qa flet ti mor? Diçka e marrë, mirë mashin, e kupton, se kanë qenë kanë qenë Asfalt nuk ishte, po si asfalt ishte. Se, a, mirë mashin orte, se jepshin llogarinë atë kohë. Unë kam punu 8 vjet mirë mbajtëm në këtë rrugë këtu. 8 vjet kam punu. Ka qenë më e kalueshme, më e mirë për të kaluar për tjetër. Kishte punëtor më burr, bishin materiale, matë rrugën, ja. Jo, Herë tjetër do vi me avion. Sa të, e po veç më avion, se për toke. sa të bëj aeroportin e. Gjëja ja kanë fillu atje. Gjëja se dash trënd e rregullën. Po. Ka fillu një trashesh atje. Ku kanë fillu? Ka fillu ka i muj ditë, kanë hes një 500 metra, në, Ah. E, për ku Jo, do e kisha çojnë? droma. Deri ku do e çojnë? Ha? Deri ku do e çojnë kështu? duan ta bin këtej fjala deri ke posta. Kështu fëlët se nuk e di. Deri ke posta, pastaj për lart jo. Jo, jo, për lart. Fondi fjala deri ke posta. Nuk flitet për lart. S'ka lek. Nuk flitet. Për fjala me Alisa e kanë bërë kërkesë to, policia kufitare. Ah, i pa, thonë, pa. në shtetit. Po kur të mbarojnë ka fillu si mjet, mas 2-3 vjet dhe thom da mbarojnë. Po, inshallah, inshallah. I kja kismet, më Deri sa të vi momenti që të votoni prap, që të votoni prap. Mos votoj fare. Nuk voton fare, ë? Unë të votoj. S'ke votuar? Po këtë herë votu të herë? As votoj fare mi. Ku votoni? Po, im çun. Unë nuk votoj fare. Për kë të votosh, më thuj. Ha. Isha lengës e venja prengës. A, vetëm me të vënë, mos, mos bëj. Ha? E rëmë jashtë e keqe. Ne. Po të këtë jo bë këtë një lloj orbo. Çka më thon? Votoni në Maqedoni, Maqedoni, Bullgari për shembull. Po aty më mirë të votosh aty ku merr ja 5 lekë më burr, ja. Ja kam marrë ti një më se kam vetëm gruan kë shtëpia. Kam marrë ti një më ca kam mjell ca fasule, patate, ca gjana, me kalu me rrumë jetu, dhe iki prap kam punë në Maqedoni. Dhe ikësh prapë në Maqedoni. Po në një javë, 10 ditë sa të mos. Kthehesh prapë. Me fushata, me me sakrifica, me fjalë, me rrumë jetu. Halal. Ti jeni mirë. Gjithë mirat, Punë nuk të më mbarë. rreno, më rren vetën se jam bëjth kej. I thon llafit, kur s'ka gjë plot, pse do të rren kot? Po, e vërtet. A mo kalëm, shyqyr Zotin shnosh, jemi Ajo kalëm është. rrëm jetëm, me pak më shumë, një ju vetë jetë mirë. Faleminderit Keni që na shtet. Si respektova. doni pim një kafe? Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit, ti jeni Kam mirë. ujë Bunari. Faleminderit. shumë. Bunari. Ala kam bunarin e vjetër të babs. Se ma ato pi ujë ta. Mos e prish bunarin e babës. Se a e kam Ç'është bunari? Ta prish. Ç'është bunari? Bunari i babës, që e ka bë jati. Pus, pus. Pus. Keni pus me kështu, ç'e quhet me Me kova. Pus me kovore. Me Hajde kovë. të të shoj tani. Ala A ikim e kam shohim, ato. A ikim, ikim ta shohim mirë shpejt? Do vish ta shohim, Hajde, shkojmë. mor, jo, jo. Futu, mor. Është largë? Hajde mos e kam problem. Hajde. Është gjabuga. Ta shohim mirë edhe se bunari. Se ka pa në herë, se di që është bunari. A e pimi çik ujë bie ujë bunarit? Po si, është është i mirë. ai. Çfarë thua? Po e makina ta lëmë këtu në Po le këto këtu. Fute këto. Shish, shish. Mirë se vini, po mirë se zgjedha. Faleminderit. Se kanë merak me papusin ata. Ujë bunari? Ujë bunari. Sa metra është? Kjo është 5 metër. 5 metër, si e ka thellë? 4 metër është me ujë, 1 metër është pa ujë, 1 metër e gjysa sa më thosh. 5 metra është i thellë. Po, E ke hap me krakte? Me ka, Me e krah. ku map qysh ku ka qenë baba im gjallë, isha i vogël. E ke hap me babën. Edhe Po pihet ky ujë? Ky është ujë flori. Që Jo. këtu, këtë shtëpia vëllezërit e mi janë akollës, me këtu jemi rrit. A e kupton? Që e pi pa marak, kurse aty që bin ato unë për vetë nuk mund ta pi, jo se një është i keq apo një tjetër, Pa. po nuk mund ta pi, se unë di diçka e ardhur, ku di unë ka vjen, ku Pa. nuk e di se ku. Nuk e di Amo edhe. ki vjen këtu, nga mali. Po nuk o vetëm ki bunar, kam hapër një tjetër masin. Ke hap tjetër tani pa, pasi ka ndruar jetë baba, e ka hap vetë. Pasi ka hap, ka ndru jetë baba, e kam ndru një tjetër është Po me çaj e ke fut, Sa metra me ka fuqi? hapur tjetër? Edhe e 5 metra. Edhe 5 metra. 5 metra. Pra këtu deri në sa Është metra pak më e mund të gjatë. gërmosh që të nxjerrë ujë? Për 1 metër, 2 Këtu metra? për 2 metër e nxjerr ujë. Nxjerr ujë. Ja kam bile kam kam bën një kështu hordhi thonë ne. Pa. Një puset të madh aty që vadis arën. Po, e ke bo vetë. Si, si, si. E kam bë vet. Ja të Si çela. paguan ne? E kam Ja, bë ta, vet. ta mbyllëm një. Po ta mbyllim vet. Ta mbush një kështu? Po si ore? A ta mbushësh vet ta mbushësh. Ta mbushur A ta ke ta she? provoj. Ha, po. Janë rrit komplet vëllezërit e mi. Këtë që janë vëllezërit e mi komplet. Ujë bunari. Që mos ta bin si. Ma bin syze. Ha sa e mori me. Po kjo, kjo e merr vetë si shi, e ke lënë kështu me anë, di që të Ah, marrë, op, merr që të vetë, kthehet po. vetë, opa. Tu bën edhe muskuj, bën edhe muskuj, ë? E pihet ky ujë tani? Ajo ujë flori. Pihet ky ujë? Po çfarë? E sigurt, Unë ë? aty piu, për kokë time për zotin. Unë aty i pi ore. Po çka ka ka burime poshtë tani kur hapet kjo? Ka burime. Vet, buron Pa vetë. tjetër, pa tjetër. Ja ku e ke pompë kërkon. Qa qet më aty. Ja. S'ka nevojë për po ka ujë ujë ftohtë, së i freskët është. Ha? Ujë pa hile, ujë ujë i pastër, ujë burimi, që është ujë im. Ai ujë se ka vjen ani, se e kam pru ato me, Nuk e di. me puset, se ka vjen e ka shkon, unë për vetë e kam marrë, vëllezërit e mi kanë marrë, se s'kan ato, a kupton. Ta përshëndesim dhe zonjën. Po si ore? Se po na shef aty pa. Pa sa, Hajde. po si është gjë e madhe. Çfarë bën mor, bo, çfarë bën me rrumë jetu? Ja dritat janë, dritat janë zero. Shumë keq, Shumë të dobët. shumë keq, shumë keq. Jo, faleminderit, do të ikim. Jo, jo, jo. Se Ajtë nuk kemi. Dëshironi ju, asi gjë jemi 5 minuta. na fjala e mirë, Se jemi familje jemi. gëzojmë, gëzojmë që ju jeni mirë, A ka mundësi apo nuk ka? po tani mos dy është minuta. ulu atje o dy Jemi minuta. 2 minuta. Familje jemi. Uluni. Bujar. Hm? Bujar, jo. Jo, patjetër, Familje patjetër. bujare. Edhe këtu është shoku im, këtu është bo. S'kemi atë ma, s'qa të bësh. Shkoj ka 60 e thonë Lafi, jam 55 jam. Mashallah. Kesh Unë jetë ka është. punu, herë ku isha i ri, punova në Itali. Ja falënderoj, sëpi. Ulu si të ulu. Ja, s'dolim, s'dolim, të rrim. Tani çfarë dëshironi? Ne Asgjë, kafe, ne- Asgjë. Ne na Ne ke na ke fresh. kënaq vetëm me këtë, me fjalën e me Me- gjithë. Ajo të Si falenderoj mos shumë, dëshirës, Vetëm Jo, për jo, respekt falenderoj. kemi qëndruar 2 Jemi- minuta. ne jemi njerëz, në shqiptar jemi mbi gjitha, Jeni Sa është- shqiptar, kjo është rëndësishme. a kupton. Edhe Edhe si çfarë për që do? jemi njerëz, e Qa, thonë, më dëshironi një kafe? Faleminderit. Unë nuk e pi Po. kafe se s'më bën mirë. Po, Jemi- ne diçka, Asgjë, Një jo, birë, ujtin stop. qaflet, jo, jo, që jo. ujt akull që ku e kom, se jam grej natën, se vetëm natën ka drita. Vetëm natën vjet Jemi- tensioni, ë? Po, natën. Po vjen. pse kemi mor, që edhe kaq lavatriçen dobët? edhe këto Po, vetëm tjera, natën grejmë me duhen, grua. I vendosni natën Po, vetëm natën, Është ajo. grejmë natën, se ditën, Lavatriçja. Lavatriçja me me dorë. dorë. Ai s'puno. Që është- Gjena. Ato, është është si ka la me Ti dorë. qyrt vogël, ato vdëgjën. Ja, është me dorë e ka la. Gjena. Pa e vonë ta zbza ato. Mos kesh koren në këtë në këtë Nuk foli gjë. S'ke, s'ke çfarë bën. Po këtu në E gjithë zona? Në gjithë zona, e, në gjithë zonën është. Komplet linja, që ne jemi linja lagje, jemi në fundin i linjës, me thënë drejt. Ne, shumë komplet lagje, si të shkoni ju sipër, është dhe atje ka një... nga e merrni linjën ju? Kjo si si Nga ka mundësi, vështirë. se sa më shumë afrohesh afër me bulqizën, ë, ka problem me energjinë. Imagjino ne ku ishim ne. Po, atje s'ka fare, Atje s'ka atje ku fare. keni qenë ju ka klenja, ka Po, keni ardhur ju. po, andaj kemi ardhur. Atje të beshi, është. Ne kemi ardhur nga ne, Ostreni, Klenj, Është e di ka keni marrë ato rrugë, ka Ostreni Gjithë, vogël, gjithë, keni po, ardhur. Po, Ostreni vogël, po, vogël, Rruga ne ishte Si ishte skandal rruga? fare, skandal. Aman. skandal. Çu di si paske ardhur për zotin. Mezi kemi Vallai, ardhur Nuk e më 5 orë, pra, për. 5 orë. Ai sa që se njeri unë kam. Ka zhinof Më për shpejt zotin. po, të ishim nisë në këmbë kishim marrë më shpejt. Mor bori dhe ato punë në Maqedoni, unë ku punon në Greqi, unë ku punon në Itali. Se e kupton, këtë shtëpi e di unë se çka me për ta, se fëmijët e vogël dy plesh në ndërtime ka vdek. Plesh, shtëpia, familja, njën tjetrën, ele tani se mosha bi nuk kemi takat, ja, kam marrë kosën për të bërë ca rrethe, se kam blez ditorin, shikon, kam motor kosën, kam makinën që e maj për hall, nuk e maj për qef pa le çfarë. Se smuhet njeriu, Po makina është Po, është s'mu mjet një atje. nevoje. Ja. O smu një vishë Mhm. poshtër atje, erdh ambulanca në u prish mu për rrugë. që U aty prish po. ambulanca. U prish ambulanca. Hajde gjetën. Njeri ishte smun, i doli goma komplet me gjithë grushta, çfarë kanë ato punë hekash. Tha shiko të shtenë se çfarë gjendje është koha sot. Edhe u torën gjithë me telefonata, se s'kishte i shketi. Halla gjithë fuka. Me thënë drejtë, se s'ka pas E luajt. ku do e çonin të kunën? Edhe shohim në spital. Nga sa larg është spitali me atë fshatin ku po shkoni? Da më shprej atje, për shumë da shohim se në Gjoric ka vetëm 5 ditë të javës, se çto në diell e kanë A pushim. ka ata. pushim spitali, po. Gjithë to Nuk shtu në ditë nuk lejohet mos mua. Në Tiranë Nuk punojt do edhe ditë s'mo, shtune, Shtune diell do Jo, s'mo, jo, po jo, s'mune pa, do më shku shumë pa. pesë. Po shiko sa Shumë pesë është rregull. poshtërsi. Po se do më shku. A Në nuk është Tiranë punohet edhe ditë shtune, vetëm ditë diele po pushim. Në fshat këtu nuk u punohet ka ditë shtune. Kurse këtu spitali, a në ditë tjera, ti të shkosh para orës 9 të nuk hapet spitali gjallë. Kemi orar po, në orën 9. Po njeriu do të jetë e di Pra- sa- e di sa banorë Gjoric ore. Plus fshata që janë akoma, sa komunër. Mhm. Pa nuk ka qenë afër burri dhe Sa gjithë sa të banorë janë? Janë për shembull janë mbi 20 fshatra janë, a më kupton? Po. Që me gjithë Gjoricën. Tani a nuk ka mundësi shteti me e marrë një doktor 24 orë Krim është për zotin. ose një mjet të sigurt e tamam të mirë mi fjalë që po s'ka që i thu mjetë, po se bi del goma në rrugë. Del goma në rrugë. S'di thush mjetin. As drita, as rrugë, as kur gjë, një të funit bët. Dritat zero, ujë vadic, Jo, tani S'ka do zgjidhen fare gjitha, sa të hymë në Europë 2030-ën, e kemi në sigurt e pjesë. Do rregullohen gjitha. Jalla ne kapshim ne brezi jën, Ne arritshim. Mësa ne rinia të paktën. Po rinia s'vinë gjallë këtu. Ha. Edhe këtu do vi derra dhe flen, usht, ja ku mali. Po s'po s'pat njerëz, a unë nuk e njeh. A kupton? Jo, ku s'ka njerëz Ku ka s'ka ka. njerëz, ka qetësi edhe luajnë shef vet. Po. Ne do kalojmë kështu, ku mirë, ku keq, atë më do mundohemi të respektojmë shokun, njërin tjetrin, mikun. A kupton? Do mu- do i bëjmë ato tonat, se janë ala brezi jën që e ka përjetu me plesh. A kupton? Ka përjetu me plesh. A do i thoni fëmijëve tuaj që të kthehen prapë këtu për shembull? Po ku ta shef fëmijën këtu? Jam thuj. Mo ka punë që të punën e të marrë familjen e vet. S'ka më punë. Po pa punë, puna është e lidhme me lekun, leku të kry hallin, a janë zinxhir këto punë, apo gënjej unë. Jo, ashtu është. Jo, Po kështu saktë. është, janë të lidhme këto punë. Si mërziteni një fëmijës që kanë ikë pra? I mërziteni? Kanë të drejtën e vet të hecin e të ashtu, unë me zemër nuk e them që t'ikin, ama ato e shohin vetës, nuk A rrodh kthehen, jeton. a kthehen, vinë këtu, vinë Vinë për se kanë nënë e babën, se s'vinë hiç ato. vinë shpesh? Vinë shpesh. Për shembull kur, për shembull me pas një javë një gjatë dhe vinë ato. Se jemi nënë e babë. Po ama për më qef se kanë, sa i lënë makinat shopenzën, e vinë me Po me makina. njëri tjetrin, me a taksi. bë, a bëheni me njëri tjetrin këtu në fshat? Fshatarin, fshatarin, banorët e zonës, bëheni me njëri tjetrin, Keni marrëdhënie të mira. Marrëdhënie të mira. Po s'bat fjalë, orte. Po shjore. ta ndihmoni njëri Sa tjetrin. njerëz kam një muan, orte, pa lehë kam shu, natën kam hec. Pa. Se janë disa fukare, për shembull që kanë në Shqipëri, se s'kan lëviz me punu e kuni, ashtu s'kan makina, kanë ka një, ta zonë një kalë, ose një gomar, apo se s'kan me qarebel, ja, ka kam zatonë, një më. E me makinë sa veta kam shu. e Po kam probleme keni kështu për shembull për sa i përket të vet dikush dorë, të ketë vjedhje. Jo, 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 për ato. Jo, është ha? mirë. është nuk qetë, kemi- nuk është kemi qetë, s'ka probleme. Po në me pas, jo, unë kam 6 kamera, po. A ke kamera këtu ti? Po kam vu Ah, 6 mirë, kamera. Nuk do nuk do vim sonte këtë vjedhim gjë si pas e kamera. Po nuk nuk po. Jo, Ne pas ke ne pas ke prek. Na na e prejmë shpresën domethënë. Ne kishim hall të vjedhim diçka. Ma mi top telefonin e ta shit në mora. Rak, rak, rak. Hajde, o- hajde. Hajde, o burr, tulemi një. Hajde uli, hajde. Ne u tremëm thash mos është alkool se. Vërtet je më i ri se ne, se më sa dukesh, po. Ky ky është më i vjetër, duket. Si e kemi? Avni Gjura. Avni Gjura. Avni. E gëzofsh. Faleminderit shumë. Ne ti plesh. Pas shëndet të jetë. Faleminderit Keni gjithë. shëndet. Kalamajt të gjithë ju, çfarë keni. Faleminderit, faleminderit shumë. E ne ju respekte Faleminderit gjithë ju mirat. për mikpritjen. Ne më të shkojmë mundohemi të hapim zemrën e ta qem hallin. Zoti, ne do të ju Ai do të jeni kupton. shembull për ne dhe uroj që kjo gjë të trashëgohet edhe ke të tjerët. Duhet me e hap zemrën njëri tjetrit. Një pyetje do të bëj. A ke qef me i pas fëmijët afër? Po kush nuk dëshiron? Të kënaqesh me fëmijët, ja rrim, rrim me grua, rrim të fkat njëri tjetrin. Një gruaja ka dy babakia ona. Oj grua, ka je, a do pajm kafa po do hat buk. Llogaritet e. Pse? Po py, Dy vet. po fëmijëve, Me fëmijë kënaqesh. a u ke bërë pyetje? Sikur të vini këtu, Po se e pyeta, pyeta më e, parë, si e, të bëj, bie sikur që- të vini këtu, Shefi të, fi, dëshiron shumë të, e madhe. të filloni Jetesa punë këtu, a zero. nuk do bëhet jeta më e mirë? Dal një. Dal që din xhepa. Tu po të ketë perspektivë të thash, puna, puna është e lidhme me gjithçka. Puna, se puna Si toka nuk ka, Puna po të kesh tokë, bjen lekun, ke të gjitha. leku kryj hallin. Po, normale, leku. Puna i bën të gjitha gjanat. Puna, puna. A e kupton? Se janë të lidhur me zinxhir. Nuk ka më gënjeshtra. A ke ndonjë çik tokë? Unë me thënë drejtën kam punu 10 vjet me duhan të Italisë. Ku isha i ri, mo tani se Pas s'ke ka ka pa bot me pjesë. sy, Maqedoni, Itali, Unë i di. Greqi. Por burri dhe do punë në Maqedoni, është një shtëpi në majë të malit. Mori njëri, nuk kishte për të bërë diçka. Vetëm me transportu me karrocë ca dru, me ashtu për shtëpia. Si me ma qaty në mal, e shtëpinë e kishin këtu po. Rrugë të asfalt më bërë një shtëpi tek po. Edhe kështu Maqedoni në kufi, ë? Maqedoni. Në kufi. Thjesht mali tjetër. Po Ja, isha, Të ta isha. tregoj unë pak a shumë, ja ku duket mali atje, ai mali atje. Po, ai mali atje. 8 metër rrugë, Në cilin e qytet? ka shu, Fshat. quhet Dibre e Madhe, po Po. fshatrat. Fshatrat. Cili fshat ke qenë? Dibrës Madhe, ë? Cili fshat ke qenë? Kë fshat i sipër në krajë, nuk, nuk e di se si e ka emrin. Për sa shkon Fshat. atje nga këtu ti? Për sa mund shkosh? Për këtu në Dibër, për shembull, shkon me taksi, me makinë, shkon për një orë. Për një orë. As, as një orë nuk shkon. As një orë bile nuk shkon, po të Rrugën e asfaltuar domethënë. Po si jo burr ta sheh Në, shteti, në majtë malit, ta sheh shteti për një shtëpi. një shtëpi. Rruga 8 metra e asfaltuar me grencë. Llogaritet e, a në tep të kuptosh ku jemi ne. Kjo rrugë këtu në lidh mbi 20 fshatra, ose. Po. A ti ke ardhur vetë? E ke pa. 47 ore, 47 fshatra. A nuk ka që noftë është rrugë kryesore, 49. rrugë kryesore. Ku jemi ne me Evropën jemi, në Evropë s'na pranon ne or burr. Nuk do futemi Sa- këtu në 2030? Po si të futemi ne ku nuk janë plotësuar të gjitha kushtet? S'janë plotësuar më burr kushtet. Kur s'ke ujë e drita. Po. E rrugë. Llogaritet e. Unë Tre kam gjëra. 25 dilim tokë. Ha? Unë i kam të babs edhe që i kam ble vetë me punën e Italisë, se më të është e baba më të kohë. Një pjesë ikshin, një pjesë rrishin, po nga që kisha pleq se nuk, e kisha me dëshirë me ble një shtëpi ani, me i ka dush ani ka. Ani ka, ka ma grohtë i thëllahit. Po. Mërë po plaku nuk ngjëta, o dje rri këtu, unë jam një vjetë s'du të lëviz, Po. blej tokë, edhe i ka qenë ma ndryshe puna, ka qenë kanali i të shepit, thoshte. Po, kanali të çepit atje E ku ka po. pas bo, Po, po. Enver Atje ku ishim Hoxha. atje ke që pi ujë ke burimi. Ke burimi, Ke atje burimi. kanali ai është, kan, ai është. Qa e burri i botës, Enver Hoxha e ka pas bo, a në këtu ka pas qenë ujë, që Me umyt. po të ndri, kishte ujë më bollik. Kurse sot ja këto fa penë, S'ka. Fa pemë, po. vetëm me bunore, po pa herë punon, e s'punon, dhe gëjtë ja, kë jiti pa vetë, s'po gënje ju, na kupton. Jo, më çfarë do gënjesh ti? ps? Jo, Jo, ne e shiko pamë, e puna. pamë vetëm, Ne e kena ra rreth e s'kemi- qark sot, e kena ra rreth e qark sot. Ndërmend se Me fël, me fël realitet, me Realitet, fël bravo. pastër, me drejtësi. Realitet siç është. Edhe kështu, qa të. Po ka qenë më mirë ai sistemi, pra ka ka bërë më shumë ai për këtë për këtë vend se sa Me të thonë drejtën, edhe e ka pas ato të veta. Po tjetër, po I ka tjetër. Ka pas gabime, ka ka pas më e popullin të shtrgu. ajo ka qenë. Mos me lëviz. Ama një gjatë mirë ka pas me spital, me rrugë. Po ndoshta kjo ky shtërngimi ka Edhe ka me ka, ka punim. funksionuar më mirë, ky shtërngimi Po, ka, ka bërë më mirë, mirë që po, kena po. qenë më të lidhur me njëri tjetrin. Ki thot është e hikin rinia komplete Po, në hajtë voto. po, E po. gënje pensionistin jep një 100.000 lekë apo 50.000 lekë ta zanë. Që diskutim me njerëz që ka vëllain tim këtu. Diskutim me njërin tjetrin, i gënje në shko jep votën. Po ma të votë ti vret mu e i vret të gjithë. Bravo. orë. Bravo. Amo, thuj të djapish këti, apo ta lash këtë. Po këtë e bo këtë një lloj, se ne i bom provë tani. A i bom provë. Si ishte ajo? Hiqja Lenës veja? Po hiqja lengës e venja prengës. Kështu, Si ta bëjmë tani? Ky ky është problemi jon. Të e mbo gjithë i soj, Po, hajmë këtë i sahon. këtë një lloj mo shoku. im. Hajmë i tas Për gjithë. zotit, nuk o zi për burr. Veni më e pasur se kam diskutuar me grek, me maqedonas, dhe ne ne dhe Zvicër kam qenë. I që deri në Kam Zvicër. qenë dhe Zvicër, kam punu pak kohë. Të lumë. A kupton? Jo më nu me punu me Njeri marr i punës. familjen, o shok. Po. Njeriu i krahut, jo me me budallishe, me djesh në ballit, rak. A kupton? Kam biseduar me shumë veta, i veni më i bukur, veni më i më i turistave, veni më i mirë është Shqipëria. Me Pse kusht- me Alpet e kusht vjetër. vendi i Shqipërisë tu edhe kjo Veni më i panorama. mirë, Është ato më e mirë se cilësoshin. Zvicra? Është më mirë se Zvicra? Ma mirë është more. Ato e cilësoshin veni më të mirë Shqipërinë. Po pse thosh unë? Ne po hikim gjithë. Hikni ju sepse nuk keni drejtues. Po. Po ju keni kromin, ju i keni të gjitha mo. Po. Turizmi, Ju për shembull që keni kromin. Ju i keni natyrën komplet. Ju i keni të gjitha. Nuk keni nevojë më, më ashtu me punu këne. Si mos ta ngjon në një tani. Po tani këtu s'ka shumë shtëpi, s'ka shumë njerëz. Me miell për shembull hashash po gjona që ecin sot. Mos i himas fara, sa, fara sa e pune. Mos e diskuton. Kjo zonë sh- nuk përdor. Nuk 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 e prodhon, ha? Nuk, Zona jonë nuk e përdor. Nuk e, as nuk se ka bo Nuk prof merret, kush, a nuk e bo, merret. as bo, as Zonë e Nuk e thellë kemi është në plan fare që as më shkon në përmend që ajo po, se dhe mu kalb mrena. Ku mrena? Ka Kalbet ajo rronja. O kalbi me në rëpt. Pse? Njëri u kalbet. Një për shembull më tregu apo një tjetër. Ah, si lla i fosin tremeni njerëzit. kësaj, keni frikë Ajo, se do të kupton. tregoj dikush. Po ai që Po, s'ka unë frikë as- burgun, s'ka frikë as Zotin. Ai gjë, ai ai që i bon ato puna e ka bene tjetër, nuk e nuk ai nuk bë kështu. Kjo zonë nuk para. A, do, Nuk para ka. Është e pastër. Ashtu. Ne vetëm me Dhe djeshën ishim më i ballë. pasur, dhe dhe ishim më i pasur, dhe ishim më Apo ti ishte e burri i burrave Edi Rama, për shembull të thoshte të gjithëve, ka 300 metër, ka 200 metër mjellë, po Pa. ta hapun. po. Atë Ashtu unë po. shkoj vetë në zyri thon, Ai- në votën, Për të mira. sepse më mo Për të mu, mira. Inshallah po po në na vetëm. ngjon Edi Rama. po Ta kurse boj, ne, ta boj të Edi Rama Për të liroje. mira, kurse këtë ne zi. nuk mund Ta ta bëjmë se liroj. ne të shkreti. Bëmi thirrje të ta liroj çdo familje shqiptare, të ketë 2-300 Këto të metra, paktë 400 këto. metra. Kë e, e, prunët ti si muhabeti thonë. Jo, fjalë. unë e prunën se. E prunët ti si muhabet. Mendimi im, ndoshta e kam gabim unë. Jo, jo. Ne të thotë të gjithë këto që kanë ngel të paktën plesht, Po. se të rini s'ka më. Po, se rinia e e përdor edhe për vete pastaj. Plesht, Allah për zotin i bën hizmet, që mu këtu për shembull e E mielli, prishme? e mielli të rrak që mu që këtu, që ta shikojnë, ti bëj hizmet apo një tjetër, a mo ta marrë shteti, ta të na nimet, na vjen o burri Po, më po, ta dorën, kemi punë, se si kemi s'ka ngel qenë, po. Po, po. Na vjen pak dorën. Me në ju, Na vet dorën na ngrej, jo të na vet na shtypi. ki na, ki po na shëposh ne, ju të na për dorën na ngel. Falenderojmë shumë për mikpritjen, ishte kënaqësi. Më bëhet qefi që ka njerëz të mirë, njerëz thjesht që punojnë, e duan jetën, duan njerëzit. Të fëlim. Që të, të bindemi në muhabet, Të merremi vesh. të merremi vesh. Merremi vesh. A kupton? Rrosh. Flas me pastërti, jo me gënjeshtra. Përgëzime. Mirupafshim, respekte. Mirupafshim, pleshni të marë. Gjithashtu edhe ju inshallah, unë gjofsha. Inshallah Inshallah rrugë tani. marë, inshallah nuk jetë një rrugë shkoni janë e. Jo inshallah jo. Inshallah shkoni rahat. Do vim këtu prapë. Kush e di, kush e di si duhet ta numri se vim vizitor brapa të të hek. Se tjetër s'ka ç'të bëj tjetër. Shumë faleminderit. Mirupafshim.